Pas ka dalë, sorry. Por, zote, nishtë këtë ma shetë pompi. Ani shka po vinë jo këtë burra, këtu parë me po po anë manzë. Shko anë e me burra, rejnë. Fëzda hapi sytë këto. A pa? E, bre, veç një parë gëthë, kam duon të më bëja s'ka. Me vete. Që s'ku marë. A ka mundësi tani kur të boni gati veç minka të mije, ku ne me pastru? Që ka? Falim dhe në. E do në sara të puta. Që? Ska lidhja. Unë e mon banjo nuk hi. Unë hin banjo, është katastrofë. Unë hin banjo e pas rajon. Ose hi me qika, ose... Sa është katastrofë, ti e s'ki fshin kur gjam banjo. Jo, pa, a bo pes, s'ka lidhje, se i rajon e ko pas rajon. Oje, Edona, që ka i të full moj? Po de, se ke fshin mirë. Qatë pas ka gjithë sot me mirë. Se ke fshin mirë, de. A ta fona i kush në i sana, së ti si e qështo? Jo, banjo se ke fshin mirë. E di ju nësa e këmë fshi, më thanin që jetë. Jo, mirë se ke fshi, tu ka i këtë. A nuk mundesh do të me i repliku, Ilirian? A së mundesh do të i replikosh? Të replikoj. Replikoj. E di ju nësa fshi. Ska nevoj kjo me të tonë muë. Heq, shau të fjetë me shqipën të nejnë. Erë burjetë. Edhe ti flanë edhe ti edhe me këtu, me Albin edhe me... me Kaderin, ta është edhe zdi qatë pas ka gjithë. Unë lama, boni. Flejmë, unë së në fëtë në këtë mes, klutëm. Po në regullë është, për një të fëtë në të bëllë. Si jam të të fëtë në atë njërë që... Për shambull te mu prejkë, unë po fulli qa përsha, se pikë... Jo, po usë se kjo, e di, nuk do me thonë që po kjo... Jo për shoqe. Jo, nuk e të fulli vishë për banjo, ke të fulli edhe ma herët. E kuptaj. Ke të fulli dyqysh mu. Ke të mu gjuhë, kështu që pa... pa nevoj heqë. Se më konë që kena posë diqka është okej, a më dhejmë po... Zemra, këtu mund të zhjesh edhe, edhe të debatosh pa pasur gjë fare. Koti është tek me u kapet ty edhe kapet. Po le të kokët që ku janë. Mund t'i marrë gjë personale dhe servis. Jo, si më të marrë personale. Në kuptimin, a, e, kështu që... Shumë, jam me qejtë. Qësë po se vritë më ndjenë edhe kashë. E di sa pastroj, e di sa... Hejt s'ke fshi, hejt, badi... As ti zamër s'ke fshi? Po! Hajde, hajde, ka zëmë kur ke fshi? Hajde, ka zëmë kur ke fshi? E ku fshi unë dje, ku fshi. A për të fshi me? Me fulla? Po, unës nuk kam ku me full për të fshi me. Full për diçka tjetër, se për fshi, se për kësisane... A ma ti zë bëthu në duhi ma në banjo, ti banjo se ke fshi kur mirë. Po zë bëthu, më sen heq, ma mirë. E ku më fshi shumë mirë, zëmra janë. Nëse ti se ke posht e tërsa, nëse e kam posht zhëllë, une nuk ja përgjësi për njerës që e bojnë zhëllë atë. Zhëllë, hejtë se ke fshi kur mirë. E ku më fshi shumë mirë, kështë që une e di shumë mirë. Ani fshi që në shpita. E kështë që nëse e kini atë më rrëtë me mu nuk ta qëtë e duna. Besë që nuk ta qëtë. Me mu zama nuk ta qëtë. Sta qëtë me mu, bëlla. Ta qëtë me mu. Jo, me ty. Se ti me mu lodre vogël je. Por lu që vedy që shdullu. Me mu që shdullu, jo, zama, se lodre. Mu pas konë lodre, isha konë mandrë. Lodre, je vogël ti. Ti rrëto a pak, të një hajde më përla me mu. Jo, zama, jam shumë rritun. Rrëto dhe pak, moj. Jam shumë rritun, kam shumë vetë besim, jam shumë matën. Jam shumë edukume, qdo sane, kom... Lumë ja ti, me dy menë kry. Me dy menë kry? Po. Qysh peshati që kam me dy menë kry? Që jam me dy menë kry? Dhe me dy menë kry je. Qysh peshati që jam me dy menë kry? Hajt. Hajtë spjegama. Po të mire një. Spjegama. Qysh peshati? Qysh peshati? Po të mire një din të shkëtë. Jo se di, unë s'pe di shkëtë. Kalëzon të qka din. Ble e dy libra le caj. A e pas kim supi sa në tja unë e za? Ble. Hajtë shfletaj e që ta shdi. Ble. Edhe shkelja. Edhe shkelja. E ki kujdesin. Shkelja. Ki kujdesin. Shkelja. Shkelja te, dyjë sot e pak, zbukuraj, se mejtë veç të ly. Mejtë veç të ly. Mejtë veç të ly. Hajtë me shkelja. Hajtë tuk tuk. Bye bye. Këtë fjallën e shuqës tane, tuk tuk zame. Bye bye. Hajde, me mu sta qatë zame. Bye bye. Hajde njëse ashtë zame. Merdë. Kështë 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 një të anë e shëtës teme. Ti të shëtë që jemi nuk më rrinë asë një pikë, vëlla. Hajde që
Mos a mes shoqen për magërdit. Hajde moj se duhet jemi në dhomën e ndenjës. Hec. Më ndjen këtu. Do të zot zarfi. Po po, ja.